Rreth 250.000 kokra vezi mungojnë tregut për shkak të gripit të shpendëve që preku tre stabilimentet vezprodhuese më të mëdha të vendit. Mungesa e produktit, shpjegon administratorja e një prej pularive ku shpërtheu sëmundja, është edhe një ndër arsyet kryesore pse çmimi është rritur ndjeshëm. Ajo çfarë është shqetësuese është sasia e vezës që nuk është e mjaftueshme për t'i shërbyer konsumatorit vendas. Është logjike. Ne jemi me rreth 700-750 arka mangut, le të themi, nga prodhimi ditor, flas, me humbjen e të gjithë shpendve që kishim në kapanonet tona, kapaciteti i prodhimit është shumë i vogël. Rritja e çmimit ka ardhur dhe si pasojë e ndryshimit të lëndëve të para dhe rritjes së çmimit vazhdueshëm të tyre. Me qëllim që situata të ndryshojë dhe çmimi i vezës të pësojë rënje, kompanitë ju janë drejtuar tregjeve fqinje. Ministria e Bujqësisë konfirmon për Vision Plus se hera e fundit kur janë importuar vezë të inkubuara nga Italia ka qenë një javë më parë. Të gjitha shtetet fqinje të kenë të hapur rrugën e importit për që kompaniat e vezës të kenë mundësi për të sjellë vezë nga importi, kjo do të sillte dy të mira. E para për të pasur një vezë në treg dhe për të shërbyer konsumatorit vendas, dhe dyta për të ulur çmimin e vezës që aktualisht është goxha i lartë krahasuar me ato të muajve të mëparshëm. Tre muaj më vonë pritet që prodhimi vendas të normalizohet, duke dhënë ndikim kështu edhe në stabilizimin e çmimit të vezëve. Mendojmë që rikuperimi të jetë i shpejtë për pa minimalisht për 2-3 muaj kur dhe të mundemi të popullojmë kapanonet e dëmtuara. Por deri atëherë stabilimentet e prekura nga gripi i shpendëve presin rimbursimin nga qeveria, me qëllim që industria të rigjenerohet sa më shpejt. Ministria e Bujqësisë thotë se ky proces do të kryhet sipas ligjit për dëmshpërblimin për kafshët e eliminuara. Vlera e dëmshpërblimit përcaktohet nga vlera mesatare e tregut për kafshën a shpendin.